Gucci, Mirce Erdoğan'ın söylediği müşterilerim almaz. Falem dit, mirë se gjeta, unë kam marrë një arsye që t'ju vizitoj, po të njëjtën kohë nuk kam marrë vetëm si turist, por kam marrë edhe me kontributin tim në kulturë, konkretisht në ekonomin popullore të vjetë, në ekonomin popullore qytetare. Pra, kam marrë të promoj albumin tim, Prizeni e Lëmë të Përgjeta. Dhe sot u organizua këtu në qendrë kulturore, të Kosovës, pra në mame, këj promovim, dhe unë jam shumë i pasur në organizimin që është bërë nga e qenës kulturore të Kosovës në mame. Profesor, ishin këngë të vjetra, qytetare, pra disa nga ne ishin edhe nostalgjik. Si ju erdhi ideja ta bëni këtë përmbledhje të këngëve të bukura? Unë këtë ide e kam pas ka herë. Por duke qenë profesor universiteti dhe duke qenë edhe në funksionin në universitet, kam qenë disa prodekan, kam qenë dekan gjithashtu i fakultetit dhe nuk kam pas fort ku i përkushtohëm në të të kësaj punë. Dhe para dy vite shugirohan me këto funksione dhe vendosa që ta bëjmë një përgjigje këngësh nga gjitha incizimet e mija që kam shumë në incizime në studio të ndryshme duke filluar nga radio televizioni Prishtinës atër, edhe deri tek studiot private të ndryshme, edhe kështu që e realizova këte, me iniciativën time personale, sepse vullneti është aji cili e shtu njerën që të realizoj idejt dhe dëshirat e ti, dhe e realizova me këngë atë cilat unë i kam kënduar ndër vite, dhe jo vetëm unë, kolegët e mi, këntarët e mi nga Prizreni, nga Gjakova, Prishtina, gjitha kruje shqiptare, dhe këto e më këngë të vjetra qytetare dhe këngë popullore qytetare, cilat e kanë vlerën e tyre të pashuar, sepse ato e në të përjetësme. Profesor, tiri tani kanë orë vetëm këngëtar hip-hop, këngëtar të rinjë, më në fund, diaspora kishte nevoj për një zhanë të tivë muzikor, dhe unë është përse me dërket që shumë nga ju edhe për cilën këtë edhe në diaspor, a kishtet ju ndojnë porosin për ata që janë në këtë zhanër në juj, që ta mos harëm tradite, mos harëm këngët e vjetra, që na tregojnë një qëka, që na tregojnë një histori. Natyrisht që kënga vjetër e bazamenti i kombit, sepse kënga është një dëshmi e kombit tonë, e gjdo kombit tjetër, vlerat e mërteta janë ato të cilat e nuk shumë dhe të gjithë ne duhet mundohemi që t'i ruajmë dhe jo vetëm t'i ruajmë, por edhe t'i incizojmë, t'i regjistrojmë dhe në fund edhe t'i promovojmë sepse në shafirë të qendrat të ndryshme kulturore të Kosovës në diasporë janë edhe rinia natyrisht ka se cili ka vlerën e vetë t'i atërë por edhe këto këmë të rejët të cilat edhe komponohen por edhe që interpretohen nga këmëtë në ndryshem e kanë bazamentin tek popullorja, tek vlera e vërtet e traditës të onë shumë të pasur me këngën popullore, këngën popullore qytetare, këngën e vjetër, pasaj muziken folklorike, sepse krejt janë ato të përbashkët dhe të gjitha e kanë vlerën e vetë, duke mos i gatua njërën e tjetër. Ashtu është, profesor. Profesori Bashkim Jashari ju dha një propozim që të shënohet edhe në nota, pra edhe në shënime, ashtu që jo vetëm rinia jonë, po edhe të huajt, ta mund të apërcjedhin, apo të studiojnë pak si më thelësisht këtë muzikë. E që ka me ndoni ju për këtë propozim? Ky është propozim shumë e vend, po pjesa më e madhe e këtyre këtëve që unë i kom interpretuar, ato janë të notarizuar, dhe thotë gjende në libra të ndryshme. Natyrisht, po të hyja kësaj pune, kërkon pak për investim më shumë, se sa i përket aspektit profesional nuk e kam problem, se e kam, si që thamë dhe profesor Bashkimi, e kam djarën të të cilë është koncert mjeshtër i Filharmonisë të Kosovës, dhe nuk e ka problem. Në shumicën e këngëve, dhe i vetë ka interpretuar me violin, me kitar, me bastë, dhe mandolin gjithashtu. Ani nuk e kam problem, por duhet pak investim, një investim edhe i kohës, por edhe i mjetën e materiale, por do të bëhet, zhidja bëhet, dhe unë beshej që do të realizohet edhe këte, sepse ajo që është shkruar në betën, shkrimet në besin, fjallet pëtërojnë, ande gjithë mund mundohemi që
edhem të shkruar i ka edhe propozimi bashkëneshori profesore ishte me dhe. Kjo është një porosi e shkurtër për Ministrinë e Kulturës, Ministrinë e Diasporës, një ashtu dhe për investitor që dojnë në investu në kulturë. Profesor, edhe një herë, në emër tonin, gjithve këtu, në emër të rinis tonë, ju falënderit që kemi arë të shpëndani kulturën, muzikat e vjetra qytetare në diasporë. Ju falënderit për një pikë. Unë jam shumë i lumtur dhe shumë i gëzuar për organizimin e sotëm. Ju falënderit.